Un kam një ekskluzivitet për të thënë, që unë jam duke shkruajtur një libër. Për pare se ta shkruaj njërës të tjerë. Nuk është një libër si të bësh milioner, se nuk jam akoma në atë stad. Por je drita saj rrugë. Po shpresoja, drita saj rrugë jemi të gjithë. Por në këtë librin dua që të jetë një libër motivues për të gjithë të rinj, që mbase nuk po shikojnë atë dritën në fund të tunelit që unë kam parë, që më herët dhe që më detyroi që të kthehesha nga një vend jashtë momentalisht shikohet si vendi më i mirë për të jetuar jashtë, për të qenë më të lirë etj etj dhe për të kthyer këtu. Kështu që shpresoj shumë që të jetë një motivim ekstra për njerëz që janë akoma të dyzuar se çfarë duan të bëjnë. Dhe në librin që unë po shkruaj, po shpjegoj edhe për këtë pjesën e kreativitetit tim që ka lindur ka lindur me mua kam përshtypje, nuk është se është një gjë që e kam shtuar me kalimin e kohës. Në librin më ishte të thua shumë gjëra. Këtu na tregon në një memorie që ti ke nga fëmijëria jote, që ti e mban mend atë, okay, këtu vërtet kam treguar që kam qenë një fëmijë kreativ. Unë konstrukt kam qenë gjithmonë një çun. Do të thënë kam qenë gjithmonë me kushuririn tim bashkë, me pantallona të shkurtra pa bluzë fare, dilnim si di çuna bashkë. Në çfarë moshe? Jo, jo, shumë e vogël. Deri në 7 vjeç, diçka. Dhe kam një memorie, në fakt e kam në foto, patjetër. Prandaj edhe kam si memorie dhe ma kanë shpjeguar edhe të afërm të mi, që unë thithja shumë proceset që bënin, ose profesionet që bënin njerës të ndryshëm edhe në rrugë, po edhe në plajsh kur shkonim, dhe një memorie që kam është, kur kam shkuar në plajsh, janë ato zotrin që shesin banane, krendjeli, etjere, etjere, dhe shikoj që i blinin gjatë gjithë kohës njerës, dhe gjitha një kuti, bosh, futa gjithë gjera që kishim atit e qadra, dhe nuk e shta unë. I thash kushërit ti, ti do shesësh dhe unë do flasë mbrapa. Dhe kemi një foto që aji është me atë, ma gjithë dy dërkucat të vegjel, aji është me atë kutin e madhe me produkte dhe unë jam mbrapa, hajde banane. Shite gjë? Nuk e di, por nuk besë se më ka lënë të shkoj dhe rëci. Se të thoja, mund të temi që kur të pyesin kush është puna jote parë, mund të thua që puna ime parë ka qenë. Jo, kam edhe një gjë pas...